Policia e shtetit bën metije se vijon kontrollet në çdo skaj të vendit për parandalimin dhe goditjen e kultivimit të pimëve narkotike. Si pasoj e aksionit, mësohet se janë asgjësuar me anë të digjes fidan të dyshuar si bimë narkotike kanabis stativa, të kultivuara me kubik dhe tokë në Kruj. Në Kruj, në kuadër të fazës 7 të operacionit anti-kanabis të koduar territori pastër gjatë kontrolleve në zonat të pyllëzuara të fshatrave, Bret dhe Fushmave u gjetën dhe asgjësuan me anë të djegjes 794 fidan të dyshuar si kanabi stativa.